Thirrjes të qeverisë shqiptare për të ndihmuar familjet e prekura nga përmbytjet e dy javëve më parë, janë përgjigjur edhe disa vende anëtare të Bashkimit Evropian, nëpërmjet qendrës koordinuese për reagimin ndaj emergjencave. Ministri i Mbrojtjes Ulta Gjaçka vlersoi angazhimin e ushtarakëve gjatë ditëve të përmbytjeve. Strukturat veçanta të forcave të armatosura të Republikës Shqipërisë janë angazhuar sot fuqishëm për menaxhimin dhe shpërndarjen e të gjitha donacioneve ndërkombëtare. Në emër të qeverisë shqiptare ju siguroj se të gjitha donacionet do të përdoren për të ndihmuar edhe për të rikuperuar gjendjen pas katastrofës dhe mbi të gjitha ju siguroj se shpërndarja e tyre do të jetë e hapur dhe transparente. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Shqipëri Romana Vllahutin, tha se investimet e qeverisë shqiptare shmangën pasojat e rënda. Dëshiroj t'ju falenderoj të gjithëve ju për këto arritje që janë bërë tashmë dhe për sa i përket parandalimit të rezultateve negative që sjellin përmbytjet, pasi ajo që kemi parë është se Shqipëria është më e përgatitur se më parë. Kjo edhe në sa i të investimeve që janë bërë në lumin vjos. Dëshiroj t'ju falenderoj ju që jeni këtu përpara nesh për punën e shkëlqyer që keni bërë, sepse ju keni qenë atje gjatë gjithë kohës dhe me të gjithë ata njerëz që kanë pasur këto probleme dhe që kanë përjetuar fatkeqësitë. Duke qenë atje, ju keni dhënë shpresë. Ndihmat e para nëpërmjet mekanizmit të mbrojtjes civile të Bashkimit Evropian kanë ardhur nga Greqia dhe Slovenia, ndërkohë që pritet të vinë ato nga Austria, Franca dhe Slovakia. Italia ka dërguar një mision për të vlerësuar kushtet e urave të dëmtuara, si dhe por shqyrton ofertën e mëvonshme.